Ndërkohë ka qenë sërish sot në SPAK deputeti Dogjani. Në fakt, ka hyrë vetëm pak minuta më parë, nuk bëri ndonjë prononcim, por deklaroi në momentin që u fut në ambientin e prokurorisë posaçme, ka ardhur për të njëjtën çështje, çka do të thotë që ndaj tij ka një hetim pasuror. Dhe Dogjani ka ardhur disa herë është marrë në pyetje nga ana e prokurorisë, disa herë ka sjell, ka paraqitur dokumenta. Zoti sipas zotit Dogjani bëhet fjalë për një shtëpi rreth 100.000 euro, por gjithsesi mbetet për të parë në fund pasi prokuroria posaçme pasi të marrë të gjithë dokumentacionin dhe pasi të shohë dhe provat e paraqitur nga zoti Dogjani, do të ketë një vendimarrje në lidhje me çështjen e ngritur ndaj tij. Pra ajo që mund të themi dhe që kemi të konfirmuar dhe nga vetë zoti Dogjani është fakti që ai është në hetim pasuror pas një kallëzimi që është bërë në adresë të tij.